Përshëndetje miq të televizionit Alb UK TV. Jemi këtu në Britaninë e Madhe. Ky është emisioni 100% shqip. Për të kuptuar se me kënd do flasim sot, fillimisht ndjekje materialin e parë nga regjia dhe kthehemi në studio për diskutuar bashkë. Britania e Madhe është quar ndër vite për universitetet, por dhe për institutet dhe akademitë shkencore dhe studimore, të cilat përveç rritjes së numrit të studentëve vendas, janë bërë vatra, dije dhe për të rinjët nga e mbar bota. Kohët e fundit është parë një rritje e numrit shqiptarëve, të cilët po studiojnë në Britani. Në emisionin e sotëm kem përzgjedhur Agron Hoxhen, i riun nga Kosova, i cili po mbron studimet e doktoraturës në BART, Institutin e Mjekësisë dhe Stomatologjisë në Queen Mary University në Britaninë e Madhe. Po flasim për një universitet një kalibri ndërkombëtar, i cili është gjithashtu njëri ndër universitetet më të mira. Një tjetër arsye është se Britania është një nga vendet me zhvillim, pa precedent ekonomik, me një histori suksesi shumë interesante për të studiuar. Mendoj që do të ishte udhës për të marrë disa leksione nga eksperienca e tyre. Thot ai duke treguar vështirësitë e tij përgjatë rrugtimit të tij. Rrëfimi i tij është i jashtëzakonshëm. Ai vije për herë të parë në televizionin Alb UK TV për të rrëfyer shumë gjëra, duke përfshirë studimet e tij, karrierën e tij dhe integrimin e tij në Britaninë e Madhe. Njerëzit si Agroni janë frymëzim, jo vetëm për të rinjët shqiptar, por edhe për ata ndërkombëtar. Njerëzit si Agroni sigurisht janë shpresë për të ardhmen e Kosovës, shqiptarët në përgjithësi. Jemi rikthyer këtu në studio. E keni kuptuar nga pjesa e parë, bëhet fjalë për stomatologun më të ri, zotin Agron Hoxha. Agron, mirë se erdhe në televizionin shqiptar, është kënaqësi e veçantë që t'ju kemi juve sot prezant këtu. Mirë se u gjeta Alban, faleminderit shumë. Është kënaqësi, do thoya e veçantë për faktin sepse jeni stomatologu më i ri në komunitetin shqiptar. Kjo njëve na bën sigurisht krenar për faktin sepse komuniteti pothuajse çdo sferë po plotësohet me njerëz profesional, me njerëz të arritur akademik në këtë rast me juve. Keni ardhur në Britaninë në moshën fare të re, si kujtoni rinin tuaj? Së pari Alban, faleminderit shumë që më ke ftuar në emisionin tuaj. Ju përgëzoj suksese shumë me këtë emision, se më vjen mirë që kem shansën për me folë shqip me një emision të tillë. Më drejtu pyetjes po kemi ardhur me një moshë të re, kum pas ardhur 4 muaj. 4 muajsh me prindin tim dhe motrat e mia në vitin 92. Ne atë kohë kon lufta në Bosnjë dhe kemi pas drejt për me udhëtu pa viza. Dhe kemi nejtë këto deri mas 6-7 vite, deri kemi marrë drejtën për me udhëtu, që për me shku në Kosovë. Dhe më thonë, mas lufte kemi shku s'pari herë dhe kemi nejtë ofër 6-7 jave. Dhe më thonë, rinin teme kum kalu edhe këtu në Angli, po edhe gjatë verës në Kosovë. Dhe në Kosovë, për shembull, u kon kënaqësi për me kalu verën atje, po për shembull, mas lufte minëran u kon, mas lufte u nishin zhurmët luftës, për shembull, ka pas edhe shtëpia të shkatrune, pi forcat serbe, dhe çdo vjet u pakje përmirësimi i aty në qytetit, për shembull, në Ferizajt. Dhe këto shkollën në Angli e kum kry dhe kum pas një shoqëni të mirë që u kanë. Sot pasur edhe në shoqërinë tuaj edhe shqiptar, se jeni shoqëruar me shqiptar. Për gjatë kësaj kohe që përmendet. Shqiptar, për shembull, në atë dytën kur kemi ardhur, ka pas edhe në atë kohë shqiptar. Për shembull, jemi kanë afër 30 familje me një hotel ku kemi nejtë, se u kanë sistemi anglez ku i ka qitë shqiptarët bashkë me një are, për me pas maljat për mu integru në komunitetin e Londrës, dhe i na kanë disa shqiptarë për shembull në shkollën fillore, po tani gjatë luftës për shembull pi viteve 98 në 2001 ka pasur si niveli 2 të shqiptarëve, ku ka pas më shumë shqiptar, dhe më men u kanë një mësuese ose një learning support teacher ato ku shpesh i mojke 1 ose 2 orë në javë për minimu shqiptar për mu integru në shkollë dhe në komunitet, këshilla. Dhe ja shpesh më ka thirrë mua për me ndihmu ata, për minimu me mësu anglishtën, për me u përkthy. Dhe ka pas edhe libra për shembull shqip dhe anglisht që i lexojshin. Ka pas edhe
një organizim që i kena pas së bashku me këtë shqiptarë që na kanë shkollë, o kanë për me kallëzu kulturën e shqiptarëve dhe për shembull historinë ku i kena vesh teshat kombëtare. Këtu janë kanë disa sene që i moj men për shkollës fillore me shqiptarë për shembull ku i kanë dhe o kanë kënaqësi dhe nina shumë krenar për këtë sene që i kumë bë. Ka qenë vështirë për juve integrimi si djalë i ri, çka dije për Kosovën? Ndaj pyetje prindrit, pse je në Britani nuk je në Kosovë ose integrimi këtu në Angli për mu kanë më lehtë se këtu jam rrit, po për shembull për prindët e mi o kanë shumë më vështirë se kanë ditë as gjuhën, as kanë pas shoqëni as familje këtu. Po dhe o kanë më vështirë për ata për me gjetë punë edhe me jetu një jetë më të mirë. Edhe më integru në Angli. Për atë Kosovës në atë kohë nuk kom ditë shumë, po prind gjithë janë munu për më na mësu për Kosovë. Për shembull gjithë shqip na kanë shti me folë të shtëpia dhe për shembull kena bërë dhe ngjizime për raste për shembull për vitin e ri, për ditëlindje, për kur dalshim na për parqe, ku këto kaseta i kemi qunë Kosovë dhe ata edhe na kanë kthy neve që çashtu jemi marrë vesh se çka është Kosova. Unë po ndihem me thon drejtën shumë i privilegjuar për faktin sepse jemi shok me të parën edhe me dytën që je brenda edhe komunitetit shqiptar, po në fakt ne jemi shumë mirë kur kaq bukur flet gjuhën shqipe, kur ju edhe keni ardhur në një moshë krejtësisht të re, krejtësisht i rinj këtu në Britaninë e Madhe. Dhe dalim edhe tek studimet master. Jo dhe keni përfunduar studimet master me një sukses jashtëzakonisht lartë. Si e kujton këtë pjesë dhe si eksperiencë si ka qenë për juve? Për me studiu master u kanë sen natural për mu, se për shembull u kanë një sen që kum dashtu në gjithë për me mësu në niveli më të lartë në Britani, dhe studimet që kum bë për master ishin në inxhinieri për materialet e dhamve, do të thonë me zbulimet e reja. Më ta dhoni shembull ku e kum pas temën e diplomës, kemi punu me një ngjitës për shembull për proteza që thirret fixative në anglisht, ku kemi punu me GlaxoSmithKline, një kompani shumë e njoftër këto në Angli, ku hala i përdorin këto sene që i kemi bë në atë kohë. Dhe i falënderoj Zotit dhe prindërit e mi dhe shokët e mi që më kanë ndihmu dhe më kanë mbështetur për mi kry këto vite dhe me kry me notën më të mirë me first class honors. Keni patur shoqërime edhe me studentë shqiptarë, e kujton këtë pjesë, ka pas ndonjë shqiptar përgjatë studimeve? Qoftë në fakultet, qoftë edhe në master? Shqiptar ka pas, po, dhe kur ja kum pas fillu doktoraturës, e kemi pas organizu një shoqatë të shqiptarëve në fakultetin e Queen Mary University of London, dhe i kemi pas mbledh ofër 40 nxënës në atë fakultet, ku dhe kemi mujt me shpërndakit komunitet në fakultetet tjerë, për shembull King's College, UCL, apo edhe do tjerë, Westminster, Holt University, dhe kemi organizu shumë evente për shembull së bashku me ta, për shembull për pavarësi së parën që i kena bë këtu në Queen's Arms në Londër. Organizime shqiptar me studentë shqiptar. Do dalëm të ke pjesë. Puna pas përfundimit master, ju dhe jeni punësuar me njërin nga kompanitë më prestigjioze në Britani. Si është kjo pjesë për juve, si eksperiencë na ndani me neve? Po, kur e kum pas kry masterin, ja kum pas fillu për një kompani e njoftër që thirret Vertellus, këtu në Britani, dhe kemi punu në Research and Development, që është zhvillim edhe kërkim për materialet e reja, dhe kemi punu me një sëmundje që thirret glaukoma, që ku rritet shtypja në sy dhe mund ta hup shikimin krejt në atë sy. Më thonë, na i kena kriju dhe implantet që më nëshmi përdor, që ta zbrita atë shtypje në sy, dhe kemi punu me fakultete për shembull me University College London dhe Moorfields Eye Hospital, që është spitali më i mirë këtu në Britani për sy. Dhe masi që i kom kryt të 9 muaj, e kom pas ofertën për mja fillu doktoraturës në atë kohë. Ka qenë kjo dhe njëna për arsye, suksesi që të vjesht edhe të doktoratura, do thëtë? Po, gjatë punësimit më ka pëlqy shumë dhe aja më ka angazhu për me apliku edhe për doktoraturë, edhe dëshira për me shku ma larkë me studime. Mirë, po kjo kompani më pat ofru një pozit më të lartë që mos me studiu doktoraturën, po me nejt ato me ta për më bo si senior scientist. Mirë, po, one apet e zgjodha për me
kry doktoraturën mas asaj kohe. Regjia, nëse jemi gati, ndjeki materialin e dytë i cili flet për disa këshilla mjekësore të cilën jep ta agroni këtë rast. Sëmundjet e dhëmbëve dhe shqetësimet ndaj tyre janë më të përhapura në shoqërinë tonë. Kjo bën një sër shkaqesh të lidhura me faktorë të jashtëm apo gjenetik. Posa të ndërgjegjësuar jemi të cilat janë problemet më të shpeshta të dhëmbëve, sa ndikon faktori ushqimor në shfaqjen e këtyre problemeve. Në rubrikën Këshilla mjekësore, Agron Hoxha flet për gjitha këto shqetësime, nisur nga praktika e tij e punës dhe eksperjenca e tij ndër vite. Kujdesi me dhëmbët fillon me daljen e dhëmbëve të parë. Pastrimi i dhëmbëve të foshnjat bëhet me një pacet të pastër dhe të butë. Rreth moshës 2 vjeçare, kur fëmijës i ka ndalur shumica e dhëmbëve, fillon t'ua pastron ato me furça të përshtatshme dhe më pas. Larja e dhëmbëve duhet të bëhet pas çdo kohe ose të paktën 2 herë në ditë, në mëngjes dhe në darkë pas ngrënjes. Përdorni pasta dhëmbësh të pastura. Flauri është i rëndësishëm për parandalimin e sëmundjes karioze të dhëmbit. Përmbajtja e flaurit në pasta të dhëmbëve bëhet sipas grup moshave. Ndihmoni fëmijët tuaj gjatë larjes së dhëmbëve. Fëmijët deri në moshën 5-6 vjeç kanë nevojë për ndihmën e prindërve. Larja e dhëmbëve duhet të bëhet së paku 2-3 minuta. Larja e dhëmbëve duhet të bëhet e plot me lëvizje horizontale, vertikale dhe rrotulluese. Përdorni fillin dëmtar të paktën një herë në ditë. Ndroni furçën e dhëmbëve çdo 3-4 muaj. Kryeni kontrollën tek mjeku stomatolog çdo 6 muaj. Janë këto disa nga leksionet e tija dhe njërin nga paraqitjet e tija publike. Regjia, jemi rikthyer prapë këtu në studio. Kemi ndjekur disa nga këshillat shumë interesante nga Agroni edhe nga jeta e tij profesionale e punës që ai bën çdo ditë. Nga praktika juaj e punës, mund të na tregoni cilat janë kryesisht pacientët, cilat probleme që ata drejtohen tek stomatologu në këtë rast? Për çfarë probleme ata vinë edhe pyetin stomatologun, çfarë kërkesa kanë më shumë ti? Po për shembull, sëmundja gati më e dominuar që është në botë është caries, domethënë dëmtimi i dhëmbëve. Domethënë kjo është problemi më i madh që pacientët shkojnë te dentisti për me rregullu dhëmbët, por për shembull ndaj mbushjes dhëmbit që kanë dhimbje në dhëmbë. Si ndikon ushqimi në shfaqjen e problemeve të dhëmbët? Sa ndikon ushqimi? Po ushqimi ndikon shumë te dhëmbët, për shembull me pas një dietë që ka shumë sheqer, ajo ndikon shumë te dhëmbët se për shembull bakteriet ushqejnë në këtë sheqer ose në këto carbohydrates që ushqente, dhe ata lirojnë acid që dëmton dhomin, që ta tret dhomin që e shkrin edhe liron për shembull kalciumet, fosfatet dhe prishet dhomi ashtu. Kemi ndjekur edhe disa nga këto problemet që janë kryesore edhe për dhëmbët, edhe për estetika e dhëmbëve, do thoya në përgjithësi. Do flasim te pjesa 3, do thoya, që është më kryesore, studimet që ju edhe po vazhdoni këtu në Britaninë e Madhe të doktoraturës. Edhe si po shkojnë në përgjithësi, edhe sa vite jeni që të përfundoni në përgjithësi këtë pjesë tuaj akademike? Doktoratura këtu në Britani është 4 vjet dhe me afat e kam për me përfundu në tetor të vitit 2019, po e kam plan që ta përfundoj ma herët, do me thonë fund të këtij vitit 2018, dhe studimet po shkojnë shumë mirë dhe jam të punuar me një mbushje të dhëmbit për një material të re, për me shpik një material të re, që ka mundësi për me liru fluoride ose flor, si që shquhet shqip, dhe me liru këtë flor në sasi të ollët për më t'i mbrojt dhëmbët. Dhe flori i bën 3 sene. Për shembull ta forcon ashtin për mos me liru që ato kalciumet ose fosfatet, dhe këto bakteriet që lirojnë acid i ndalën këto, dhe e treta çdo minerale që i ki hup i bën më lehtë për mi kthy në dhëmbë për me forcu dhomin. Keni bërë disa zbulime me sa kemi në takimet tona të përbashkëta private, më ke përmendur shumë herë që keni bërë disa zbulime rreth pastave të dhëmbëve. Për çfarë lloji bëhet fjalë kështu specifike? Zbulimi më i re është për shembull ky material ka mundësi për edhe me liru fluorid, po masi ka liru fluorid,
aja do të më mush t'i qysh. Për shembull, problemi me do materialet që thashtë, masi të lirojnë nuk kanë më, ose lirojnë shumë flarë në fillim, dhe që mund t'jeti dëmshëm për shëndetin e një personit. Ka dhe pasojë do të thotë, përveç që ka dhe pasoja, po seni më i ri është që mundesh me mush këto apet, për shembull kur ta përdor një pas që ka flarë, kjo mushët apet dhe gjatë ditës e liron florin për mi mbrojt dhamë. Për këtë zbulim, sa persona jeni kyçur në këtë projekt, a bëhet fjalë për një projekt madhor, apo jeni vetëm ju person kryesor në këtë projekt? Ka ardhur pi doktoraturës, do me thonë, unë me supervisën tem që e kam qtasht, dhe mirë po, kjo që u konë me mushën e dhamëve, edhe pi doktoraturës ku mujtë me shku në drejtim tjetër. Do me thonë, për doktoraturë e kom pas për me kriju këtë mbushën e dhamëve, po unë gjithë kom pas sene ekstra ma kreative në kohën tem të lirë, ku kom pas mundësi me kriju, kom menu që këtë material ma mirë përdoret me një post, ose me një mouthwash për mi shpërlo dhamë. Dhe për shembull, ky material ngjitet në dhamë e krijon një shtresë që mund të jetë në dhamë për 8 deri në 12 orë. Tani gjatë ditës kjo liron flarë dhe acidet i bën neutralize, e hiq acidet. Sa është praktiku? Keni patur rast ku dhe keni praktiku, apo vetëm keni bërë zbulime, i keni si teori, po nuk keni dalë në praktik mi bë këtoj? Në klinik, për shembull, hala nuk Nuk provu, po për shembull në laborator kjo u konë shumë efektive për lirimin e florit në sasi shumë të vogël. Përmendet përveç studimeve të doktoraturës, ju jeni shumë aktiv edhe këtu zbulimet e reja, cilët edhe po i përmend. Keni fituar çmime shumë prestigjioze, do të thoya. Ka patur rast ku keni fituar edhe 50.000 funta. Na shpjegoni pak rreth kësaj, si ka qenë për juve, ka qenë motiv dhe shtesë për juve që të punoni? Po, gjatë doktoraturës, për shembull, këto sene që i kom bë ekstra, që ato ka ardhur ideja për mi fitu këtë çmime. Unë kom fitu 2 çmime, një u konë 1.500 funta në fillim, ku u konë një competition si Dragon's Den, nështë e keni Sinigar Dragon's Den që thirrë këtu në televizor që transmetohet në Angli, dhe pisoj pe prezantimit tem kemi mujt mi fitua të pare që mi shtinja pet në projekt. Në projekt. Po pe asoj kemi shku... Ka projekti i dytë me 50.000 funta. Po, ka ardhi i dyti ku i kemi fitua dha tjetërën pe prezantimit dhe apet të pare kemi mujt mi shtin ketë në projekt, nga dal mi shpenzu dhe kena pas shansën që me punësu edhe një doktor shkencë që me shpejtu punën halo ma shpejt, që me çu drejt komercializimit që për me dalë në treg në shitje. Rezultatet. Po, për me çu ma shpejt në fund. Regjia, bëjmë edhe një shpujtje publicitare dhe kthehemi në pjesën e 4.
Keni themeluar edhe një asociacion të quajt Bashkimit Studentëve Shqiptar këtu në Britaninë e Madhe. Përmendet edhe disa nga fillimi, por për sa antar bëhet fjalë, nuk e di nëse përmendet nga fillimi ose jo. Për sa antar bëhet fjalë, me sa di kam një uri shumë që edhe jemi taku bashkë për bëhet fjalë për një grup numër 40 antar dhe i disponon kjo shoqat që ju dhe drejtoni. Çfarë kërkesa keni me shqiptarë, ose keni problemet kryesor do të thësh shqiptarëve përgjatë bisedave që keni bashkë? Po, kjo është viti i dytë që tash pse e kena kriju shoqatën shqiptare në Queen Mary University of London, dhe ja kemi pas fillu me ofër 15 dhe 20 nxënës, që tash janë bërë përmi 40 vetë, dhe besoj që ky numër veç rritet në vitet e ardhshëm, dhe kemi pas mundësinë për me kriju evente të ndryshëm, dhe u ka një sen i mirë se nxënësit kanë mujtë me kriju, po, me shpëngry eksperienca dhe me kriju një shoqëni shqiptarëve ku mujnë edhe me ndihmu një tjetrit, jo përveç në shkollë, po edhe probleme sociale ditore. Po, dhe tjera. Do thotë, së një komunitetin shqiptar në përgjithësi, së një shoqata tjera, ke patur rast mi përcjell, qoftë si fëmijë si përmendet, ke qenë me në shoqat ku dhe bëhet mësimi plotësues i gjuhës shqipe, nështë? Në shkollë shqip nuk kom shku asnjëherë, po e di që ka shumë shoqata të tjera shqiptarëve. Për shembull, njërin që e kom një që është Shpresa Program, ku mon edhe mësime edhe për Shpresa Program, Nona Tereza, është Pardhmeria dhe shumë tjera shoqata, që janë shumë të rëndësishme. Neve pothuajse kemi patur shumë nga mysafirët edhe këtu në studio. Po megjithatë, ju dhe flisni bukur gjuhën shqipe, do thotë që 3-4 muaj keni ardhur në Britani. Nuk është bashkë perfekt, po apet... Jo, është shumë gjuhë perfekte, gjuhë e mirë për faktin sepse përmendet është një sakrificë, do thoja, shumë e madhe kur gjitha mësimet i keni bërë gjuhën angleze dhe të vini sot me një intervistë televizionit shqiptar, duke bërë frymëzim për faktin sepse ju sot jeni doktor shkencë. Sa janë bashkëpunimet me ambasadat shqiptare, sa janë ambasadat në përgjithësi? Keni qenë ambasadat, çfarë bashkëpunimi ke ofruar? Ose keni patur me ambasadën e Shqipërisë nuk kemi pas, nuk kemi bashkëpunim për momentin, po kemi pas takime përpara ku jemi munduar për me kriju një bashkëpunim të atij lloje, po s'kemi mujt me shku përpara dhe kemi mujt me bë bashkëpunime me fakultete tjera, për shembull që i përmenda më herët. E qartë. Çka pas përfundimit studimeve të doktoraturës, e mendoni në herë kthimin në Kosovë? Si stomatolog i ri me një eksperiencë të jashtëzakonshme. Mendoni kthimin në herë në Kosovë? Në varet se qysh në çfarë drejtimi shkoj këtu në Britani, nëse vazhdoj për shembull me ligjeru këtu në fakultetin e Queen Mary University në stomatologji, dhe do të vazhdoj këtu dhe me produktin që jem të punu, me avancu hala për me hes përpara, me qit në treg. Mirë po, kam dëshirë dhe më këthy në Kosovë se shkenca është një sen që e ndihmon edhe shtetin, për shembull, në gjendjen ekonomike. Me të dhoni shembull Gjermania, ku produs gati më i madh në botë, dhe besoj që shkenca ata ju kanë ndihmu për me hes përpara, me kriju fabrika tjera dhe me përforcu fakultetet. Se për aty në të rrjedhin zhvillimet e shtetit. Dhe kur jem të kjo pjesë, sa dhe ke pas rast me shkëmby eksperiencat tuaja jetësore dhe profesionale, pa akademike do të thëjë tashmë në përgjithësi, edhe me studentët të Kosovës, ku shkon Kosovë në pushime, ta kanë stomatolog të ri, çfarë biseda keni, eksperienca, kena i shmek nga Kosova, stomatolog? Po, kam pas shansën që ti kaloj atje në Kosovë, ofër 2 javë të një stomatolog në Ferizaj, që e përshëndes doktor Ekrem Sulejmanin, dhe me ato shimi gati çdo verë dhe... Çfarë biseda keni rreth aparaturave që keni këto? Bisedojmë për senet ndryshe, për shembull, si ç'ish bëhen atje, ç'ish bëhen këto. Po përgjithësi stomatologjia në Kosovë është shumë e mirë dhe bëjmë biseda për senet e reja, për materialet e reja që mund me ardhë.
Po jo dhe qash të reja që mi qitë dhe s'ta më të lakë për punës. Që s'ka mundësi edhe me përdorë edhe me një si aparaturë re. Se mi ndalu ketë dëmtimin e dhamëve tani mesin edhe po... Sa përcjell agrën edhe politikën shqiptare, me që unë të shoh si ka dëliri profesional me një bagazh pothuajse të madh këtu në Britaninë e Madhe, të shoh edhe në Kosovë nesër që të bësh ndryshimin ndoshta edhe në Kosovë, të qoftë në qytetin tënd të Ferizajit apo edhe në Kosovë në përgjithësi. Sa përcjell politikën në përgjithësi? A je i kënaqur me sistemin politik në Kosovë? Politikën nuk e përcjell aq shumë, po për shembull shka shumë në Kosovë dhe kur të shkojmë pushime ose edhe në televizor, gjendja në Kosovë nuk është më e mira, për shembull shëndetësia, mësimi, rregullimi i shtetit, ç'po hec, dhe korrupsionin në përgjithësi, dhe kisha pas qef këtu areja për më përficu, dhe me thonë këta që janë jashtë, që najherë e bojnë men edhe për më këthy ma konkretisht. Dhe me thonë ideja treja që nosha, që është bëhet politika dhe që është menaxhohet shtetin përgjithësi. Megjithatë, so përmendet që politika nuk e përcjell, po megjithatë keni shumë kritika rreth shtetformimit në Kosovë. Kosova ka festuar dhe vitorin e pavarësisë saj. Kosovën, si e sheh Kosovën në vitet e ardhshme? E sheh Kosovën me një progres apo se sheh Kosovën përgjithësi? 10 vite i ka po që tash dhe ka hec shumë mirë përpara, dhe nëse hec në këtë mënyrë ose edhe ma mirë, e shoh që mund të ketë, mund të integru për shembull në Evropë, që mund të me hec edhe ma shpejt përpara. Drejt Bashkimit Evropian, vendet drejt Bashkimit Evropian, po ose edhe bashkimit për shembull me shtete tjerë që janë shqiptare, në varë në çfarë drejtimi shkon, po besoj që shka shku në 10 vjetë e fundit, me hec përpara dhe kështu të bëhet mirë. Dhe pse nëse shumë i formë teorike, shumë se Britania doli nga Bashkimi Evropian, Kosova ka ose në Bashkimin Evropian, duke që jemi shumë vonë. Jemi shumë vonë. Megjithatë, përmendet po politikën në Britani e përcjell? Britani politikën e kyçe më nai subjekt politik këtu, e përcjell politikën përgjithësi? A keni votuar? Kemi votuar, po nuk e përcjell me edhe aq shumë këto politikën. Ndoshta kishte me qenë pyetje më kryesore, pak më e veçantë për mua. Keni votuar për daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian kur ndodhi Brexit? Keni votuar kundër ose keni votuar pro me qëndru Britania në Bashkimin Evropian? Na kena votuar për me nejt. Me qëndru Bashkimin Evropian? Me qëndru po në Bashkimin Evropian, se i shumë që ka sene më të mira, për shembull tregtia, udhtimi për ne për me shku në Kosovë është ma letë, nëse do me shku me ndonjë shtet tjetër, për shembull në Gjermani, Zvicër. Dhe shumë faktorë tjerë kryesor. Ka shumë faktorë tjerë. Megjithatë shihet edhe një referendum, nëse kam informacion nga viti 2019 ndodh që Britania mund të miro pishmos të fjalë e popullit të mund kthy prapë ku është në Bashkimin Evropian. Dhe neve po shkojmë realisht ka fundi i emisionit. Çka do thotë për juve televizioni shqiptar këtu në Britaninë e Madhe, dhe sa ke patur rast me po emisionet tona, që neve dhe pothuajse ka një vit që jemi këtu në Britaninë e Madhe. Po e këm përcjell zhvillimin e Alb UK këtu në Britani, dhe është një sen shumë i mirë për komunitetin shqiptar, se na jep mundësinë për mi tregu tjerëve dhe çka po ndodh, çka janë të bëjë gjinja që janë të hecë përpara në tjera areja, për shembull në sport, me biznise, me politikë, në tjera kulturë. Dhe me thonë, e bje komunitetin shqiptarëve ma ofër se ma mërmeja që ka pas nevojë me këqyrë me shtetet tjera, për shembull në Zvicër, për atje ka ma shumë shqiptarë si në Gjermani, ku besoj që janë ma të ofër ata se na që jem këto. Dhe mesazhi i fundit për komunitetin është edhe ndaj përshëndetje edhe për publikun e gjerë. Mesazhi jam do të jetë i thjeshtë, për shembull rinia me pas një qëllim të mirë, me pas aspirata të mëdha, se më shumë se që minojnë ata vetë, se me pas aspirata të mëdha mundesh mi rri më shumë dhe me punu më shumë se që duhet, me bosene ekstra për mu njoft, për mu dallu edhe për tjerëve, këtu në për shkolla, për shembull në Britani, edhe jo veç në arsim, po edhe në sene tjera, për shembull në sport, dhe në çdo disiplinë tjetër, muzikë ose... Agroni ishte kënaqësi, unë të uroj shumë suksese dhe uroj që të shihemi shumë shpejt me tjera plane dhe me tjera zhvillime prej teje. Faleminderit shumë Alban. Faleminderit shumë. Faleminderit për te.
Me që të dashur, pothuajse me kaq që emisionit tonë i erdhi fundi, ishte ky bashkëbisedimi bashkë me mikun tim, zotin Agron Hoxha, i cili është stomatologu më i ri këtu në Britaninë e Madhe. Deri në javën e ardhshme, nga unë Alban Nurdini, mirë pafshim.